Дали вие оставате простор за таков тип на калкулации? Сега ве прашувам за едно поопшто ниво, евентуална соработка со ВМРО ДПМН во вториот изборен круг, вие да ја поддржите Силјановска, тие да ви помогнат во дебар? Ka një problem në duke I vogël, por është esencial. Dhe ai problem është që në fakt VMRO në këtë rast përmes kryetarit të saj nuk I don votat e shqiptarëve. Ata kanë deklaruar në mënyrë shumë të qartë se target cilat vota I kanë. Pjesa tjetër ka të bëjë me vetë për zgjedhjen e kandidatit të tyre, pra në asnjë moment ata nuk kanë qenë të gatshëm që të ulen me ne si parti opozitare ashtu si që ulëm bashkë me kryetarin Aleancës për Shqiptarët që të përkrahim apo të vendosim që çfarë opsioni mund të shkojmë në këto zgjedhje. Pra, për të përkrahur një kandidat në raundin e parë apo në raundin e dytë, duhet të ketë fillimisht të shprehur një qëndrim të qartë apo një kërkesë të qartë për një gjë të tillë. Deri tani nuk ka pasur një kërkesë të tillë nga ana e partisë opozitare maqedonase. Në anën tjetër, vetë retorika e saj e deri tanishme nuk jep shpresë për një bashkëpunim më të afërt, qoftë për presidencialet apo edhe për zgjedhjet që mund të jenë të parakohshme apo edhe për zgjedhjet e radhës parlamentare, përderisa vazhdojnë me një retorik nacionaliste, do t'jetë I vështirë çdo bashkëpunim në këtë rast më I gjerë opozitar. Ne urojmë që kjo parti si faktor I rëndësishëm në skenën politike të reflektoj, por derisa nuk ka një qëndrim të qartë rreth relacioneve ndëretnike në Maqedoni, që ne si parti opozitare të bisedojmë pastaj në pozicionet pozit-opozit, do t'jetë I vështirë një bashkëpunim I tillë mes kampit opozitar në përgjithësi atij maqedon dhe shqiptar.